Zonja dhe zotërinj, ju përshëndes, drejt për drejt nga Politika Online në Gazeta Shqiptare dhe në Balkan Web. Sot të ftuar kam deputetin e Partisë Socialiste, Milva Ekonomi. Zonja Ekonomi, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit shumë juve për ftesën dhe mirë se ju gjeta. Faleminderit. Në gjykimin tuaj, mendoni që ka arritur piku i krizës politike në vend? Unë nuk mendoj kështu, sepse kam një opinion tjetër për këtë që po ndodh. Unë mendoj që Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim tentuan të lozin një bllof, sepse heqja dorë e mandateve ishte kulmi i bojkotit. Bojkoti pa parë, pa dëgjuar asnjëherë më parë. Ndërkohë kjo nuk lidhet me një krizë politike, sepse ligjet, institucioni i parlamentit, institucioni i qeverisës, vazhdon të funksionojë. Shumica është shumicë që vjen nga forca e Partisë Socialiste. Si do të ishte një krizë mirëfillt politike, nëse nuk është kjo? Sepse aktiviteti parlamentar, aktiviteti ligjvënës në vend vazhdon. Parlamenti funksionon normalisht, qeveria funksionon normalisht dhe ndërkohë ka një vazhdim të procesit të marrjes pjesë në parlament të atyre që vinë nga listat emërore të caktuara nga dy udhëheqësit politik të atyre që përfaqësojnë forcat opozitare në parlament. Kështu unë besoj që është duke funksionuar ajo që ne kemi hartuar deri më sot, një paketë ligjore që bën të mundur marrjen pjesë në jetën parlamentare të vendit, të individëve që përfaqësojnë popullin, dhe që bën pjesë dhe që lejon gjithashtu dhe qeverinë të operojë në kushte normale për të gjitha ato akte që ka nevojë për miratim nga parlamenti, të paktën kur bëhet fjalë për shumicë të thjeshtë, por ndërkohë parihet edhe kota e shumicës së cilësuar në parlament. A keni bërë një analizë të kësaj situate që ju e quani një bllof politik? Çfarë ju rezulton prej saj? Tani, problemi është që ju e keni kuptuar që edhe jo vetëm si kërkesë e brendshme, sepse unë kam përshtypjen që nuk është vetëm kërkesë e brendshme që vjen nga njerëzit që na kanë votuar, na kanë zgjedhur, na besojnë, na ndjekin, por gjithashtu është edhe një kërkesë e jashtme që vjen nga gjithë ata që janë monitorues të sistemit të vendosjes së demokracisë dhe të funksionimit të ligjit në Shqipëri, që kërkohet që problemet që ne kemi të zgjidhen me dialog dhe të zgjidhen atje ku e kam vendin. Për shembull, kjo që ju e cilësuat si krizë politike, që për mendimin tim ajo nuk është, duhet të dialogohet në parlament. Dhe arsyeja pse nuk dialogohet, unë kam përshtypjen që nuk janë mbledhur mjaftueshëm të gjitha çështjet që duhet për të krijuar një dialogim normal në parlament nga ana e opozitës. Dhe një nga gjërat më të rëndësishme që ne sot duhet të vendosim për çuar përpara është reforma në sistemin gjyqësor. Ju e dini që është një nga reformat kyçe për gjithë në vend, është një nga reformat kyçe që i krijon mundësi Shqipërisë për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, është një nga 5 prioritetet tona që duhet të ndjekim, dhe ndërkohë në këtë procesin e afrimit të sistemit tonë të drejtësisë me sistemin e drejtësisë që ka vendet e Bashkimit Evropian, kërkohet të miratohej një paketë ligjore, nga të cilat deri më sot ne kemi miratuar 30, vetëm 2 janë miratuar me pjesëmarrjen e forcës opozitare në vend. 28 të tjerat janë miratuar nga maxhoranca. Dhe kjo tregon që dialogu nuk është një element që Partia Demokratike ose Lëvizja Socialiste për Integrim e njohin shumë mirë. Përveç kësaj, duke thënë që arena ku debatohet dhe dialogohet është parlamenti, unë dua t'ju vë në dieni gjithashtu që në parlament ka disa instrumenta që rregullojnë veprimtarinë midis forcave politike. Dhe këto instrumenta janë instrumentat e kontrollit parlamentar. Forcat opozitare kanë të drejtë të kërkojnë interpelancë, kanë të drejtë të kryejnë të hartojnë pyetje për kabinetin qeveritar, për kryeministrin, për ministrat, kanë gjithashtu të drejtë të bëjnë dhe kontrolle parlamentare. Dhe në gjithë harkun kohor të kohës ku ato morën pjesë në parlament, se mos harrojmë që në një periudhë të gjatë kohë ato e kanë bojkotuar parlamentin, nëse ka pasur 42 seanca, 18 kanë qenë të munguara nga opozita. Instrumentat parlamentare që ato kanë përdorur janë shumë të pakët. Nuk kanë kërkuar shumë interpelanca, i ka bërë më shumë Partia Socialiste sesa Partia Demokratike interpelancat, kur nuk kanë depozituar një pyetje për kabinetin, dhe kontrolli parlamentar ka qenë të themi jo i plot, ose sa herë që kanë kërkuar pyetje për kontroll parlamentar, gjithmonë ka qenë qeveria e gatshme për t'i dhënë përgjigje pyetjeve që ato kanë bërë. Ndërkohë dhe nismat ligjore që janë ndërmarrë në parlament
Dhe këtu duhet bëj dhe një ndërprerje dhe t'ju them që nismat ligjore i ka marrë më shumë Partia Socialiste dhe kërkesa ose parashtrimi që bën Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për integrim që nismat ligjore nuk na miratohen, në fakt nismat ligjore që ato do të sjellin duhet të jenë në vimësi të programit të udhëheqjes që ka paraqitur Partia Socialiste, sepse ai program udhëheqjes është votuar në parlament. Kështu dhe këto janë justifikime që nuk kanë shumë bazë. Prandaj u them që të gjithë argumentat për Nëse kuptova drejt, Partia Demokratike duhet sjelli nisma ligjore sipas frymës që Partisë Socialiste? Sipas programit Partisë Socialiste për elektoratin që ajo kërkon të mbrojnë. Do të sjellë ndryshime që i shërben elektoratit vetë në këtë nisëm që do të thotë të bëj politikën e Partisë Socialiste në Kuvend. Jo, do të thotë të bëj politikën e atyre që janë ndjekësit e saj në territor në këtë nxitje të madhe që kemi ne për të çuar programin qeverisës përpara. Ju kuptova qartë. Zonja Ekonomi, gjithmonë më shumë opozita artikulon qëndrimin e saj të palëkundur, stoik, për largimin e kryeministrit Rama dhe për zgjedhje të parakohshme parlamentare, por edhe lokale. Pyetja që lind natyrshëm në momentin që kryeministri është edhe ai shtërues në qëndrimin e tij për të vijuar detyrën. Si do t'i shkojë fundi këtij filli? Atëherë, ne kemi një parlament që kemi thënë, ne mendojmë dhe besojmë dhe artikulojmë dhe bëjmë dije që parlamenti që ne kemi është një parlament legjitim. Parlamenti doli nga zgjedhjet e qershorit vitit 2017 dhe si asnjëherë tjetër, ju e dini shumë mirë që zgjedhjet ishin zgjedhje që u filluan mbi bazën e një dakordësie. Për herë të parë, pushteti ekzekutiv u nda midis dy palëve që do merrnin pjesë në zgjedhje, Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Dhe Partia Demokratike u udhëhiqte disa nga institucionet më të rëndësishme të vendit, Komisioni Qendror Zgjedhjeve, Ministrinë e Brendshme dhe shumë institucione të tjera të rëndësishme, OSHE-n, Inspektoratin e Punës, mos themi ministrit. Dhe kjo u bë vetëm për një arsye, që të legjitimoheshin zgjedhjet dhe nëse juve e kujtoni, menjëherë mbas fushatës zgjedhore ne kemi bërë disa analiza dhe në këtë studio besoj kanë ardhur deputet ose pjesëmarrës në zgjedhje, ku janë cilësuar si zgjedhjet më të qeta që ka pasur Shqipëria ndonjëherë. Përveç kësaj kanë dalë dhe dy raporte, raporti që bën Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe raporti që bën OSBE Odiri, i cili bazohet në vëzhgimet që kanë bërë gjithë vëzhguesit që kanë ardhur nga kjo organizatë ose nga Këshilli i Evropës. Dhe në asnjë faqe të raportit ju nuk keni ndonjë ankesë që është bërë nga partitë lidhur me cilësinë e zgjedhjeve në Shqipëri. Domethënë Zonja Ekonomi, legitimiteti i zgjedhjeve konsiderohet i mirëqenë nëse pala humbse në heshtje pranon humbjen apo në moment të dytë kur zbulohen të dhëna shtesë që zgjedhjet kanë pasur një standard të cënuar, sikundërse mund të jetë blerja e votave nga eksponentë caktuar që opozita i konsideron të lidhur me krimin. Ku e keni ju këtë blerjen e votës të ankimuar në raportin e Komisionit Qendror Zgjedhjeve dhe OSBE Odirit? Në asnjë rast, në këtë raport dhe në asnjë rast, i cili është në një fashikull hetimin prokurorin shqiptar. Atëherë, do t'i kthehemi edhe kësaj. Ju keni në raportin ose OSBE Odirit që vjen edhe nga si rrjedhoi raporti i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ju nuk keni asnjë rrjesh ku ka ankesa të bëra nga palët në lidhur me cilësinë e zgjedhjeve dhe lidhur me vjedhjen e votave në procesin zgjedhor. Nuk ka asnjë ankesë që është bërë në kolegjin zgjedhor. Dhe si e tillë, ky fenomen, i cili mund të ketë qenë fenomen i debatueshëm në territor, nuk ka pasur asnjë ankesë që të ketë qenë objektive. Ju sot thoni që ka Zonja Ekonomi, si ka mundësi që në këtë vend nuk bëhen një palë zgjedhje të patakueshme pikërisht për vjedhje dhe shitje votash? Është një çudi shumë e madhe që ndodh me ne shqiptarët. Si ka mundësi? Unë këtë gjë besoj që ne duhet ngrejmë një akt besimi të individëve. Duhet të besosh që nëse një institucion ka për bazë një detyrë, duhet të besosh që ky institucion e bën detyrën mirë dhe të monitorosh cilësinë e kryes punës atij institucioni. Edhe në rastin e kur drejtuesit e institucioneve janë të lidhur me krimin dhe të inkriminuar? Kur drejtuesit e institucioneve janë të lidhur me krimin dhe të inkriminuar, unë besoj që në këtë rast ndërhyn menjëherë prokuroria dhe gjykata dhe janë ata që zgjidhin këtë situatë. Prandaj ne kërkojmë që të kemi një sistem gjyqësor i cili bëhet i panshëm pikërisht nga këto influenca dhe sistemi i reformimit dhe gjithë ky reformimi i sistemit drejtësisë që bëhet tani bëhet pikërisht për këtë arsye që në sondazhet e ndryshme që janë kryer në vite në Shqipëri, një organizat, një institucion që konsiderohet nga publiku si organizata ose institucioni
që kishte korupsionin më të lartë, ishte pikërisht sistemi gjyqësor, ishin gjykatësit dhe prokurorët. Dhe për këtë arsye, reforma filloi pikërisht në zemër të sistemit. Në caktim e datës 16 mars e opozitës, në gjykimin tuaj, si do të përvijojë? Për mua, protesta e datës 16 mars duhet të jetë një protestë e cila nuk duhet cilë dhunë. Natyrisht, opozita ka drejtën e vetë protestojë, është drejta e saj legjitime, të bëjë protestën. Nuk duhet cilë dhunë në protestë, dhe ndërkohë, unë nuk besoj që do jetë sërish ajo protesta që kur mbaron frymëzimi i kryetarit. A ka një protest masive opozitare një ndikim realisht në ekzekutivin shqiptar, në gjirin tuaj të maxhorancës? A e përktheni këtë si diçka që duhet të reflektuar në këtë vend? Natyrisht që e përkthejmë këtë si një gjë që duhet reflektuar, por në këtë rast, kjo nuk është një protestë që kërkon reflektimin e maxhorancës, sepse kjo është një protestë politike. Në fund ditës kanë drejtën të protestojnë, nuk është si një protestë popullore. Ajo që kërkojnë është një gjë e pa konceptueshme, e pa ndodhur në asnjë vend tjetër, ju nuk keni asnjë eksperiencë botërore ku janë lënë mandatet, dhe ato kërkojnë të marrin pushtet në tavolinë, nuk mund të ndodhi. Kur shumica e shqiptarëve besojnë Partinë Socialiste, kanë besuar këtë qeveri që udhëheq, kanë besuar këtë kryeministër, është e pamundur që të merret pushtetin në tavolinë, që kështu edhe protesta e tyre duke qenë një protestë politike, duke mos qenë një protestë popullore dhe kauzën që ka, duhet ta mbështesin në një gjë, dhe gjëja që duhet mbështesi është nëse kërkon zgjedhje të ndershme, duhet tulet dhe të punoj me opozitën për kodin e ri zgjedhor. Këtë duhet bëj. Si duhet jetë një protestë opozitare, por që njëkohësisht jetë edhe popullore? Po duhet vi nga çështje që shqetësojnë popullin, çështje që shqetësojnë vërtet popullin. Ndërkohë që kjo duket si një protestë shumë politike. Një kuptova qartë. Zonja Ekonomi, dua t'ju pyes qëndrimin tuaj. Ish presidenti Republikës Bujar Nishani është shprehur në media se në gjykimin e tij subjektiv për afro 2 muaj do të ketë më pagesa për buxhetorët edhe për pensionistët. Si i komentoni këto deklaratat të tij? Panikuese. I komentoj si deklarata që duan të ndjellin panik në publik, sepse po të shikosh të dhënat nuk deklarojnë fare, nuk mbështesin fare këtë deklaratë ish presidentit. Nuk mund të hapësh të ndjesi paniku në popull, është një gjë që nuk duhet ta bësh, për më tepër për një ish president që duhet vendosi qetësi dhe paqe në mendjen e popullit vet. Ndërkohë, mbas edhe ju bëni atë gjën që bëj unë her pas here, që futëm faqen e Instatit dhe shikoj se si janë informacionet, jo vetëm në Instatin, por te Banka e Shqipërisë, dhe po të shikoni tek Instati të Banka e Shqipërisë të dhënat që vinë që andej, tregojnë që ne kemi rritje normale të eksporteve, ne kemi rritje normale të punësimit, ne kemi aktivitetet në marrëveshje ekonomike që zhvillohet normalisht, ka të lëkundjen e vet të themi tremujore, sepse kështu janë të dhënat, kështu është cikli i prodhimeve në Shqipëri për 27 vitesh, jo tani, që kështu unë nuk besoj fare te kjo deklaratë që ka bërë zoti Nishani. Ju kuptova qartë. Zonja Ekonomi, duhet ju them që për shembull përqindja e mbulimit të import-eksporteve në Shqipëri për muajin e parë të vitit është rreth 52%. Ai sa ka qenë edhe një vit më parë, ai sa ka qenë edhe 2 vjet më parë. Dhe ndërkohë importi dhe eksporti në Shqipëri vazhdojnë të kenë një njëjtin ritëm. Ju kuptova qartë. Rikthehemi sërish. Që tregon që ndërmarrjet prodhojnë, që tregon që punonjësit paguhen dhe që tregon që konsumi ndodh, sepse masa e inflacionit në vend nuk ka ndryshuar. I rikthehemi dhe një herë zhvillimeve politike. Si ndiheni teksa shikoni rishtar opozitar që i bashkohen Kuvendit në siglin e Partisë Demokratike në Thonjza, i shikoni këta rival, i shikoni këta me respekt, qesharak, çfarë përshtypje ju bëjnë flota e re opozitarëve të mbritur në Kuvend? Ne i shikojmë ata si opozitar, i shikojmë si pjesëtar të partisë që ka qenë në opozit, që është në opozit, që ka qenë ulur në ato karige. Mos harrojmë një gjë që lista e antarëve të dyja partive që garonin në zgjedhjet e 2017 ishte hartuar me konsensusin e vetë partive. Lista që ka Partia Demokratike ka marrë konsensusin e udhëheqësit dhe ka marrë dhe konsensusin e kryesisë. Po ashtu dhe lista e Lëvizjes Socialiste për Integrim, që kështu antarët që janë atje nuk janë antarë të panjohur nga liderët e këtyre partive. Dhe nëse është momenti kur ato duhet të pranojnë të bëhen antar të Parlamentit Shqiptar, natyrisht që përveç se përfaqësimit politik merr përsipër dhe një përfaqësim që të vjen si vokacion personal, sepse ai mandati që merr nuk është një mandat
do si doshëm. Është një mandat që ti merr për të përfaqësuar një grup njerëzish të një territor të caktuar. Dhe unë dua t'ju them që është shumë solemn ai momenti kur ti thua betohem, se në fakt nuk betohesh më për vete. Betohesh që do përfaqësosh interesat e një grupi të caktuar dhe unë kam përshtypjen që dhe ata kolegë të rinj që janë bashkuar, kur e kanë thënë fjalën betohem, kanë ndjerë përgjegjësinë e fjalës, siç e kemi ndjerë ne gjithë kur kemi bërë betimin. Deri tani kemi kuptuar që janë betuar për të heshtur sepse si kemi dëgjuar të flasin dhe të bëjnë opozitarin. Ndërkohë, ajo që po ndodh është që nuk është kaq e vërtetë, sepse dy prej tyre kanë marrë fjalën deri tani në Kuvend, ato do futen nëpër grupet e ndryshme të përfaqësimit dhe në komisionet e përhershme që ka Kuvendi, dhe do fillojnë menjëherë të marrin pjesë në jetën parlamentare. Për shembull, dje kanë qenë diskutime në parlament për një çështje shumë të rëndësishme që ishte ligji i nxitjes punësimit dhe po të vini re në ligjin e nxitjes punësimit, pala opozitare ka votuar, një pjesë e tyre kanë votuar pro, një pjesë e tyre kanë votuar kundër. Ligji i nxitjes punësimit ishte një ligj shumë i rëndësishëm, sepse kishte të bënte me dy faktorë të rëndësishëm në tregun që sillte në tregun e punës. Faktori i parë kishte të bënte me punësim, me kuotë punësimi detyrueshëm për gjithë ata që përfitojnë nga fondet publike ose koncesionare, dhe tjetra kishte të bënte me masën që duhet marrë një kompani të punësuar nga kategoria e njerëzve me aftësi kufizuar brenda sipërmarrjes vetë. Që kështu të dyja këto unë besoj që janë një normë mirë legjislative që vihet në Shqipëri dhe për të nxitur empatinë sociale që në Shqipëri nuk është kaq e fortë. Dhe besoj që ky qëndrim që kanë mbajtur kolegët opozitar ka qenë një qëndrim normal. Ju kuptova qartë. Zonja Ekonomi, dua t'ju pyes. Jashtë asaj çka thuhet dhe perceptohet, ka realisht një komunikim mes PS-s dhe PD-s, opozitës dhe maxhorancës për të zgjidhur situatën? Për zgjidhur situatën që... Një komunikim i cili në fakt nuk është kaq i kuptueshëm qoftë nga media, qoftë nga vetë qytetarët. Zoti Rama shumë shpesh ka bërë deklarata dhe ka kërkuar që me palën opozitare të ketë një dialog. Dhe dialogu kryesor duhet bazohet tek ligji që rregullon zgjedhjet në Republikën e Shqipërisë, tek kodzi zgjedhor, sepse është një nga gjërat shumë të rëndësishme që ka të bëjë me legitimitetin e zgjedhjeve jo vetëm vendore, por dhe ato parlamentare dhe në një lloj mënyre krijon konceptin që produkti që ne vendosim të gjithë si popullat, është një produkt që duhet ta respektojmë kur bëhet fjala për udhëheq që flas, që duhet ta respektojmë dhe duhet të bindemi mandatit që i kemi vënë vetes për të pasur këtë lloj përfaqësie. Tani kodi zgjedhor në Republikën e Shqipërisë ka psuar disa ndryshime, por natyrisht në Republikën e Shqipërisë janë kryer disa zgjedhje. Dhe sa herë ka pasur zgjedhje, kanë qenë rekomandime që janë bërë nga ato institucione ndërkombëtare që na monitorojnë për përmirësime në kodin zgjedhor. Dhe menjëherë mbas zgjedhjeve të 2017-s në tetor, raporti që u prodhua krijoi mundësinë për të reflektuar për disa rekomandime. Kanë qenë 6 rekomandime të rëndësishme. Dhe ndërkohë për 6 rekomandimet filloi puna. Opozita ishte e ulur në tryezat e rekomandimeve. Në momentin e fundit u tëroi. Ju mendoni që problemi është, le të themi, updatimi apo ndryshimi i kodit zgjedhor, apo është është serioziteti, apo është pikërisht mos abuzimi me pushtetin për bler votat, për dhënë një palë zgjedhje të fundit, por qoftë dhe të parat, të sakta dhe të drejta? Unë mendoj që është shumë e rëndësishme që të kemi zgjedhje të sakta dhe të drejta, dhe përsa i takon blerjes votave, shitjes votave, blerjes të sakta, mos harrojmë që kemi shumë raste që në fakt e lidhin rastin e abuzimit më shumë me forcën opozitare sa me forcën pozitare. Megjithatë, vendosja e kushteve më të mira të kryes së zgjedhjeve dhe cilësia më e mirë e zgjedhjeve tregojnë që funksionon më mirë demokracia dhe ne gjithë punojmë për një demokraci më të mirë, pavarësisht nga forca politike. Ju mendoni që nëse sot do zhvilloheshin zgjedhje dhe partia demokratike do të në një mënyrë apo në mënyrë tjetër do të hynte në zgjedhje për të garuar pas skandalit që publikoi Zëria Amerikës, mendoni që ky opsion do të merrte vërtet jetë? Skandali që publikoi Zëria Amerikës për kë? Për lidhjen e segmenteve të caktuara të pushtetit në blerjen e votave. Tani, sepse kjo është një pyetje që bëhet shumë shpesh. Tani kemi dy dosje që datojnë 16-17. Dosje që i kanë nxjerrë prokurorët në media. Dhe unë nuk besoj që ky qëndrim që mbajnë prokurorët duke nxjerrë dosje në media është qëndrimi që i bën ata të ndihen të mbrojtur nga gjykimi që vjen përmjet sistemit të reformimit të drejtësisë. Mua më duken si gramat e fundit të disa prokurorëve, të cilët nuk kanë akoma
mundësi të përballin atë që po i takon të marrin pjesë në këtë reformim të sistemit. Sepse në fakt dosjet, gjëja më e mirë që duhet bëhet, përpara se të vinë në media që të krijojnë të llovi, duhet çuar në gjykatë. Dhe është gjykata ajo që jep verdiktin final për këtë. Ju mendoni që kemi prokurorë dhe gjyqtar kaq të guximshëm sa që të arrestojnë funksionar të lartë të shtetit? Unë mendoj që në këtë moment ne po krijojmë gjitha mundësitë që të ndodhë ky proces. Dhe ndërkohë të asistuar edhe nga forca ndërkombëtare në kuptimin pozitiv fjalës se ato do ta mësojnë vetë detyrën, do ta bëjnë vetë detyrën, por që të krijojmë një precedent që është shumë pozitiv, që bën fjalë për luftën ndaj korrupsionit edhe luftën ndaj krimit, natyrisht që unë mendoj që gjyqtarët dhe prokurorët tanë duhet ta bëjnë këtë punë. Pse nuk e bën pikërisht te ekzekutivi, sikundërse është Ministria e Brendshme, oficerët e policisë gjyqësore drejtohen prej saj, ato mund të bëjnë arrestime dhe të referojnë prokurorisë pikërisht këto lloj eksponentësh për të bërë, le të themi, atë dallimin midis vullnetit të maxhorancës dhe pamundësisë së prokurorisë apo heshtjes apo gjumit të saj. Sepse ndërkohë unë besoj që jo të gjitha dëshmitë që vijnë nga këto dosje janë dëshmi finale. Prandaj duhet roli gjykatës dhe roli prokurorisë që të jenë të koordinuar. Nuk janë të gjitha dëshmi finale, sepse ne pam filmime të ndryshme që nuk kuptojnë shumë mirë, zëra që nuk kuptojnë shumë mirë, dhe ndërkohë ti nuk e di fare kontekstin ku është marrë ajo pjesës informacioni dhe jepet për publikun. Çfarë nuk kuptoni me fjalën dëshmi finale? Vërtetësinë e tyre? Vërtetësinë e tyre dhe plotësimin e kontekstit ku ka ndodhur ngjarja. Që do thotë? Që do thotë që tjetë plot ajo ngjarje. Do thotë që të gjithë gjërat që kanë dalë në media nuk janë vërteta. Janë pjesëza. Dhe me këto pjesëza ti nuk mund gjykosh. Nuk gjykohet me pjesëza. Gjykohet me një histori të tërë. Dhe këtë histori të tërë e përdor gjykata për të krijuar kauzën e vet, akuzën e vet. Pse maxhoranca nuk shfaqsohet, por le të them merr këtë barë kaq të madhe për t'u etiketuar si e lidhur me krimin dhe me korrupsionin? Pse nuk i shkon deri në fund vetë maxhoranca e akuzuar për të provuar të kundërtën, pavarësisht se në një sistem akuzator është prokuroria që duhet ta bëjë këtë? Sepse unë nuk besoj që kjo është detyrë e forcave politike, unë besoj që kjo është detyrë e institucioneve të ngritura për këtë qëllim. Një kuptova qartë. Zonja Ekonomi, mendoni që do të ketë një protestë në datën 16 e cila në një mënyrë apo mënyrë tjetër do dalë jashtë kontrollit dhe qytetarët do të kenë një skenar jo kaq roz sikundërse pritet nga maxhoranca? Unë nuk besoj që do ketë një opozitë, do ketë një opozitë të gatshme për të bërë një skenar që do dalë jashtë kontrollit, sepse mado mendja që këtë lloj pjekurie që nuk mund ta nxjerrin jashtë kontrollit protestën, duhet ta ketë fituar tashmë forca opozitare. Duhet bëjmë protestën e paqshme, pa dhunë, dhe nuk e besoj që do dalë jashtë kontrollit. Unë besoj që do fitojmë pjekurinë boll. Keni informacionin që do të përdoret sërish gazi nervor paralizues? Jo, nuk ishte gaz nervor paralizues, a ishte gaz lotësielës, mos ngatroni termat, ishte një gaz lotësielës, që keni parë që shumë policë, ashtu sikurse edhe shumë mjek, kanë dëshmuar për llojin dhe cilësinë e atij gazi. Që do të thotë? Që do të thotë që është një gaz që përdoret në protesta, normalisht edhe në vende të tjera, kur trupa protestuese kërkon të dhunojë institucionet, hidhet ky lloj gazi, për cilin mjekët të japin edhe disa rekomandime se si t'i shmangesh mos thisjes së shumë të gazit. Zonja Ekonomi, duhet të bëj pyetjen e fundit. Ka realisht një vullnet për zgjidhur këtë lloj situate, sepse të djegësh mandatet nga opozita edhe mos të bërit sens, duket sikur s'ka sens në vetvete. Mbase duhet djegi mandatin dhe Presidenti i Republikës në një funksionar tjetër që realisht bëhet një sens që të thotë, okej, ka diçka që nuk shkon në këtë vend. Pse nuk ka sens kjo gjëja që po ndodh? Gjëra që po ndodhin janë që gjithë procesi demokratik është duke shkuar përpara. Ligjet po hartohen, ligjet po miratohen, njerëzit po tregojnë që ka nevojë të ndryshojnë ca gjëra. Kur ka një protestë që ka kuptim siç ishte protesta e studentëve, gjëra që kërkuan studentët po ndryshojnë. Dje për shembull një gjë tjetër që ndodhi ishte miratimi i një granti faza e 3 me qeverinë gjermane për të rehabilituar konviktet, po bëhet gati faza e 4 për të gjitha këto nuk përkthen në lumturinë e qytetarëve shqiptar, në mirëqenien e tyre, në integrimin e vendit dhe diçka që të jetë e prekshme, realisht e prekshme për qytetarët. Këto që kërkoni ju nuk janë gjëra që arrihen menjëherë. Këto gjëra që kërkoni ju ka nevojë për reforma, ka nevojë dhe sa mandate duhen zonja Ekonomi për të bërë të prekshme? Tani, ju nëse jeni informuar në mënyrë të vazhdueshme, nëse keni lexuar vazhdimisht gjëra, ne themi që duhet shpejtojmë
rritjen tonë ekonomike, modeli ekonomik që po çojmë përpara duhet rrisi se s'bën eksporte, që shtohet vlera e shtuar e ndërmarrjeve shqiptare dhe të punësohen më shumë njerëz. Nga më pak se 1%, 0,8% rritje ekonomike në 2013, sot ne kemi 4,2% rritjen ekonomike. Kombët e Bashkuara, FMN-ja, Banka Botërore rekomandojmë që rritja ekonomike e vendit që të jetë e prekshme për gjithë familjet duhet shkojë në masën 6%. Domethënë betejë është të shkojmë te kjo rritje ekonomike. Deri tani historia ka treguar që rritja ekonomike ka qenë e qëndrueshme dhe është rritur. Atëherë, a duhet besojmë që ky program ekonomik që parashtron Partia Socialiste, ku bëhet fjalë për të mbështetur njerëzit që janë në nevojë, ku bëhet fjalë për të ulur informalitetin, ku bëhet fjalë për të ulur korrupsionin, ku bëhet fjalë për të sekuestruar të gjitha asetet që vijnë nga ekonomia jo legjitime, jo ligjore. Të gjitha këto kanë shkuar përpara dhe kanë tregues shumë pozitiv. Pse nuk mund të besojmë që në fund të këtij mandati, deri në 2021, këto parametra do të arrihen. Domethënë, ne kemi një histori suksesi, kemi edhe një premtim. Akoma duhet bëjmë më shumë për të qenë më mirë, por ama kemi treguar që kemi bërë gjëra. A mendoni që duhet bërë koncesion në lidhje me atë që konsiderohet cilësia e demokracisë dhe ardhja e turistëve në vend, sepse majoranca gjithmonë më shumë thotë që s'duhen bërë protesta, sepse cënohet fluksi i turistëve për të ardhur në vend. Jo, majoranca nuk thotë këtë gjë, majoranca thotë që duhen bërë protesta, protestat të shërbejnë demokracisë, shëndetshmërisë së demokracisë, por nuk duhen bërë protesta të dhunshme. Dhuna është një gjë që nuk tolerohet, jo vetëm nga shqiptarët, por natyrisht edhe nga ndërkombëtarët është një gjë që nuk tolerohet. Dhe mos harrojmë që protestat që janë në Shqipëri nuk vinë në një vend që e ka të garantuar demokracinë për 200 vjetësh, po e ndërton atë. Shqipëria demokracinë gjithsesi e ka të brisht, e ka që nga viti 1990-91. Ndërkohë, ne kemi pasur vazhdimisht një reputacion jo shumë pozitiv në tregun ndërkombëtar, mos harrojmë 97-ën, mos harrojmë 98-ën, mos harrojmë historitë të tjera që kanë ndodhur 21 janarin e ca viteve më parë, mos harrojmë Gërdecin e ca viteve më parë, ku pjesa e sistemit që nuk funksionon ishte shumë publike në sytë e ndërkombëtarëve. Prandaj është një moment që bëhet thirrje për një reflektim. Ekonomia shqiptare ka pasur rritje të rëndësishme nga industria e turizmit. Dhe ka nevojë për siguri i turistit që vjen. Një nga gjërat më të rëndësishme nuk është atraksioni i panjohur shqiptar, por është Shqipëria, një vend që të falë siguri. Dhe për këtë arsye kërkohet dhe bëhet thirrje që protestat duhet të jenë jo të dhunshme. Zonja Ekonomi, zonja e nderuar Rudina Hajdari u bë një zë kundër partisë e cila e kishte zgjedhur në Kuvend. Zë i cili natyrisht mund të interpretohet në mënyra nga më të ndryshme. Unë dua t'ju pyes një pyetje gati personale, po pa e marrë personale. Një grua që thot jo dhe ka dëshirën dhe vendimin e saj. Gratë tilla në majorancë nuk i shohim që të kundërshtojnë leadershipin e tyre. Pse? Sepse leadershipi i majorancës nuk ka bërë ndonjë bllof si leadershipi i opozitës. Një bllof që shkon kundër parimeve të demokracisë. Zonja Hajdari është një zonjë nderuar vërtet. Ajo ka mësuar parimet e demokracisë në një vend të ndryshëm nga ky yni. I ka mësuar këto në Amerikë dhe bashkë me këtë ka mësuar edhe guximin që kur lideri bën gjëra që nuk shkojnë, ti thuhet stop. Ndërsa deri tani gjëra që kanë ndodhur në pozitë është që ne nuk kemi parë ndonjë gjë që të ketë qenë kundër dëshirës tonë. Natyrisht që brenda partisë tonë ka diskutime për përmirësimin e shumë programeve, për përmirësimin e plot ligjeve, kohën kur duhen zbatuar dhe si duhen zbatuar, dhe deri tani ne kemi pasur komunikim normal, debatues me kryetarin tonë. Ju kuptova qartë. Zonja Ekonomi, të falenderoj për prezencën dhe për diskursin që ndat. Faleminderit shumë edhe për pyetjet. Faleminderit. Zonja dhe zotrin, përfundon këtu Politika Online, Gazeta Shqiptare dhe Ballkan Web. Ndajemi bashkë, mirupafshim.